Ja, ditës flasim. Njeriu normalisht kur nuk ha, e ka pak vështirë të jetë i qetë. Si të lidh kjo shpirtërisht? Po them si ndikon në gjendjen mendore dhe emocionale të njerëzve. Është interesante në fakt që agjërimi në konceptin tim, në pikpamjen time, duke qenë jo vetëm kaq vite që agjëroj, po edhe duke parë nga aspekti psikologjik si psikologe, edhe duke parë nga brenda shkencave islame. Njeriu që të rritet, të zhvillohet, duhet dalë jashtë kufive të tij apo jo, jashtë asaj zonës komfortit. Dhe ushqimi, gjumi, kënaqësi trupore janë një pjesë e rutinave tona të përditshme, të cilat neve na identifikojnë, na krijojnë një hartë të tonën, brenda të cilave ne ndjehemi rehat. Agjërimi të thotë, jo, mund të dalësh përtej kësaj hartës ti. Përtej këtyre kufive, këtyre limiteve, kësaj comfort zone që ne kemi. Mirë, por është e ditur që gjithmonë dalja nga kjo zona e komfortit shoqërohet me pak dhimbje në fillim. Ama pastaj të bën clear. Dhe agjërimi këtë bën përmes privimit fizik të t'jep dimensionin shpirtëror dhe mendor që ti nuk mundesh kurrë ta arrish duke ngopur gjithmonë në form fast foodi atë pjesë të kënaqësive të tua të përditshme. Pra ti shlirosh nga jo ideja që çfarë do ha vaktin e ardhshëm sepse ti e di që deri këtë orë e ke ndar atë. Është gjendje mendore mbi të gjitha. Prandaj ne themi që agjërimi, shiko, e di si është Zoti po të mëson që nëse ti do të arrish këtë gradën shpirtërore këtu, edhe këtë gjendjen mendore që ti je i fuqishëm dhe ti mundesh. Zoti po të thotë njëri ti mundesh, ti ka vendosur dhe standardet. Qëllimin e pastër për Zotit edhe mënyrën ta ka treguar. Rutina është iftari, syfyri, përkushtoju kësaj. Këtë qëllimin që e ke përsërit e këtë rutinën në mënyrë të vazhdishme dhe kjo të ka lidhë vullnetin, edhe të mëson që ti të mësosh dhe të përmbahesh. Këtë thotë dëshkencë e motivimit. Vendos qëllimin, vendos strategjin, përsërita. A shumë të për që dietologët e shikojnë si një gjë pozitive, ushqime nuk është të ndihmon të jesh më i përshëndetshëm. Ne kemi folur pa fund. Po se të gjitha janë benefitet e të mira të agjërimit. Njerëzit që han janë më të stresuar se ne që nuk kam gjatë agjërimit. Po, jo, shkenca, thot të pjesën, që në moment që ti nuk ha, ti e agjitosh dhe... Jo, është e ditët e para, se janë dy kahe, që është e ekuilibra është dhe largimin më të për të toksinave. Si fillim, po. Më mendoj që është kafja, ajo është qërje.